Mbrëma dhe mirë se erdhët, të nderuara zonja dhe zotrinj. Është folur shumë dhe flitet orët e fundit për reformën në drejtësi, aspiratat europiane të Shqipërisë, por ndërkohë vetë Europa ka sfidat e saj, problemet e saj, krizat, ngërçin, mirëkuptimin mes vendeve anëtare. Hollanda është vendi që mban presidencën e radhës për 6 muajt në vazhdim të Bashkimit Evropian. Cili do të jetë ndikimi i Hollandës në atë që në fakt shqiptarët e presin dhe qeveria shqiptare bashkë me opozitën, hapjen e negociatave, çfarë qëndrimi do të mbajë Bashkimi Evropian, çfarë detyrash duhet bëjmë ne dhe si po i bëjmë ato, por edhe sfidat që do të ketë vetë presidenca holandeze e Bashkimit Evropian. Për këtë kam ftuar sot në studio ambasadoren e Hollandës në Shqipëri. Dewi van Weerd, Ambasadorja e Mbretërisë së Hollandës në Shqipëri që prej 12 janarit 2015, me një karrierë të gjatë diplomatike ku më së shumti është kushtuar mbrojtjes së të drejtave të njerëzit, përfaqësuesja e 5 e Hollandës në Shqipëri, është e angazhuar të promovojë marrëdhëniet mes dy shteteve. Çfarë qasje do të ketë Hollanda ndaj Shqipërisë, kandidate për të anëtarësuar në Bashkimin Evropian, pas marrjes së presidencës më 1 janar 2016, dhe është reforma në drejtësi dhe lufta kundër korrupsionit kushti kryesor për t'u integruar në familjen europiane. Ambasador Dewi van Weerd, faleminderit që jeni në këtë studio. Faleminderit për ftesën. Kam shumë pyetje që i përkasin Hollandës dhe Shqipërisë, por do ta filloj me faktin se vendi juaj mban presidencën e radhës të Bashkimit Evropian për 6 muaj të ardhshëm. Cilat janë sfidat dhe objektivat kryesore që ka presidenca holandeze? Well, of course, it is not such an easy time to take over the presidency of the EU at the moment. I think there's a lot of issues at stake. Nuk është një kohë e përshtatshme për të marrë presidencën e Bashkimit Evropian për momentin. Janë shumë çështje me rrezik. Kur ne vendosëm objektivat tanë, jo shumë ambicioz dhe menduam të fokusoheshim në të gjithë rregulloren që u propozua nga Komisioni, në mënyrë që të pranohej. Mendoj se jemi prekur pak edhe nga çka ka ndodhur në përlajme tani për tani. Pra, ka një krizë migrimi, ka shumë gjëra të tjera të rëndësishme që po ndodhin dhe prioritetet tona më të mëdha janë fokusimi tek emigrimi dhe siguria ndërkombëtare. Të krijojmë një bashkim evropian ku ka më shumë hapësirë për inovacion dhe rritje të punësimit, që është shumë e rëndësishme. Duam një sistem financiar më të fortë për Bashkimin Evropian dhe gjithashtu po shohim rreth ndryshimeve klimatike dhe energjisë dhe gjithë rregulloren që duhet të fillojmë të adoptojmë pas COP21-shit. Ju përmendët disa nga sfidat që Bashkimi Evropian po përballet aktualisht. Po çfarë trashëgoi Hollanda nga Bashkimi Evropian gjatë kësaj presidence? Well, I think it is an EU where Mendoj se është një BE ku antarët janë vënë në provë. Ka shumë njerëz që po vinë në Bashkimin Evropian. Ka luftë dhe represion në botë. Dhe mendoj se është shumë e rëndësishme që të gjithë ne së bashku të gjejmë një përgjigje të përbashkët për këtë dhe Hollanda, si një nga vendet themeluese të BE-s, është shumë e përkushtuar për të qenë aktive dhe pragmatiste për të gjetur zgjidhjet. looking for solutions. Thatë se të gjejmë zgjidhjet së bashku si një njësi e unifikuar, po është e vërtet që Bashkimi Evropian është kaq i bashkuar aktualisht siç duhet jetë për këto çështje dhe për këto sfida të mëdha. Well, I think it is quite clear that because there are quite a number of different crises, there is also a lot of debate going on. Mendoj se është e qartë se nga që ka një numër krizash të ndryshme, ka edhe shumë debat që zhvillohet. Mendoj se roli ynë është të kërkojmë për këtë bashkim dhe të fokusohemi për të bërë të gjitha vendet bashkë në të njëjtin drejtim. Dhe mendoj se kjo është një nga detyrat tona kryesore që na del përpara. Have you noticed when Netherlands took the presidency of the EU Ju ka bërë përshtypje lodhja nga zgjerimi i Bashkimit Evropian? Çfarë qëndrimi ka vetë BE-ja për lodhjen nga ky zgjerim? Well, I think actually in this respect the policy is not changed at all. Në fakt, politikat nuk kanë ndryshuar fare. Mendoj se nëse shikoni se çfarë po ndodh nëpër botë, është shumë e qartë për këdo se stabiliteti rreth Evropës është kritik. Pra, zgjerimi vazhdon akoma. Mendoj se duhet të punojmë së bashku, antarët e BE-s dhe vendet kandidate për sfidat që na presin përpara. Çfarë përfiton Bashkimi Evropian nga procesi i zgjerimit?
Well, like I said, it is very important for the stability. Ashtu siç e thash, është e rëndësishme për stabilitetin. Është e rëndësishme gjithashtu për krizën e emigrimit. Është diçka që na përket të gjithëve në gjithë rajonin. Pra, është shumë e rëndësishme të bashkëpunojmë. Apo bashkëpunoni gjithë rajoni për këtë qëllim, që të jenë pjesë e Bashkimit Evropian? Well, I think actually it is really important that the candidate member states. Mendoj se është shumë e rëndësishme që vendet kandidate të fokusohen gjithashtu në rrugën drejt integrimit, të arrijnë të përmbushin prioritetet kyç që janë vendosur. Nëse shihni Shqipërinë për shembull, mendoj se ka një listë të qartë të gjërave që duhet të bëhen në fushën e reformës në drejtësi, në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, dhe gjithashtu mendoj se është i qartë që duhet të vazhdojmë të punojmë së bashku në fushën e të drejtave të njerëzit. Clear that we still need to work together there. And I'll ask you later on how this work will be done on working together. But going back Do të pyes pak më vonë se si do të bëhen këto punë duke punuar së bashku, por të kthehemi tek presidenca holandeze e Bashkimit Evropian. Antarët e parlamentit holandez kanë qenë dyshues për marrjen e presidencës nga Hollanda, duke vënë në dukje se kjo ndodhi në një periudhë të vështirë që po përjeton Bashkimi Evropian së fundmi. Si i keni kapërcyer këto qëndrime të ndryshme të antarëve të parlamentit holandez? overcome this different opinions within the Dutch parliament? Yeah. Well, I think Nuk do të bija dakord duke thënë se ata janë shumë skeptik. Mendoj se parlamenti holandez po i ndjek zhvillimet nga afër. Në disa raste mund të jetë shumë i sinqert dhe gjithashtu mendoj se ky është roli që një parlament duhet të luajë. Është e rëndësishme që parlamentet kombëtare të ndjekin nga afër ngjarjet në Evropë, sepse kjo tregon se demokracia po funksionon mirë. Po funksionon në Europë? Ajo që shohim është se roli i parlamenteve po bëhet më i rëndësishëm dhe gjithashtu Parlamenti Evropian po luan rolin e tij. Pra, mendoj se ky është një zhvillim shumë i mirë. But talking a little bit more in depth about Do të flasim në vijim edhe për krizën e refugjatëve, si dhe për krizën ekonomike me të cilet përballen disa nga vendet e Bashkimit Evropian. Çfarë do të bëjë Hollanda për të adresuar këtë çështje? Yeah, well, I think it is, like I said, we will really try to play the role of being the honest broker between all the member states. And Nëse do vazhdojmë të luajmë rolin e ndërmjetësit të paanshëm mes të gjitha vendeve anëtare dhe të lehtësojmë debatin, por më në përgjithësi, mendoj se Bashkimi Evropian duhet të shohë aspekte të ndryshme. Së pari, ka luftra që po ndodhin. Pra, është shumë e rëndësishme të kërkohet një zgjidhje diplomatike apo edhe ushtarake për krizën që ekziston. Nga ana tjetër, nëse shihni krizën e emigrantëve, ky problem është pasojë e kësaj situate. Duhet të forcojmë kufijtë e jashtëm, duhet të pranojmë refugjatët në mënyrë dinjitoze, të mirë organizuar dhe gjithashtu të rishpërndajmë refugjatët midis vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. In a well-organized way, and we also have to look at the redistribution of the refugees over the different EU member states. Ambasadore, ju çfarë nënkuptoni me termin ndërmjetëse e paanshme? Mund ta sqaroni me fjalë të tjera? Yeah, well, I mean, you are saying what will the Netherlands do? Ju po pyesni se çfarë do të bëjë Hollanda. Por nuk është diçka që ne mund ta bëjmë vetëm. Pra ne do të na duhet ndihma e çdo vendi antar dhe gjithashtu përkushtimi nga këto vende. Ajo që dua të them është që ne do të përpiqemi me më të mirën tonë për të siguruar se çdo kush do dëgjohet dhe të jap kontributin e tij. Ju përmendët forcimin e rregullave për hyrje në kufijtë e Bashkimit Evropian. Mendoni se zona Schengen është në rrezik apo do të humbas domethënien e saj duke hapur kufijtë për çdo që kërkon të hyjë? will lose its meaning, opening borders for everyone who wants to enter? Yeah. Well, I think it is quite clear that the situation has been pressing in the last time with Është e qartë se situata ka qenë e vështirë kohët e fundit, me këtë inflacion të madh emigrantësh dhe refugjatësh që vijnë. Dhe mendoj se që Bashkimi Evropian të jetë në gjendje për ta zgjidhur këtë në mënyrë efektive, është e rëndësishme që të bëjmë një dallim të qartë se kush janë refugjatët në të vërtetë dhe kush janë imigrantët ekonomik. Dhe mendoj që për këtë çështje është e rëndësishme të ketë një kontroll të duhur të kufive. And there are lately, actually, in the last days, there has been meeting Sweden, Germany. Ka pasur një takim ditët e fundit mes tre vendeve të Bashkimit Evropian për të rishikuar marrëveshjen Schengen. A do të thotë se do të ketë një vendim për ta pezulluar zonën Schengen gjatë presidencës holandeze? Will during the Netherlands presidency have any decision regarding the Schengen area?
Kjo është shumë e vështirë të parashikohet për momentin, të mos të spekulojmë me të. Mendoj se është shumë e rëndësishme të kuptojmë se ka një problem këtu dhe se do të punojmë së bashku për të përballë çështjes së kontrollit të kufive. Është shumë e qartë se aktualisht situata është shumë e vështirë në shumë vende. Cila është qasja e Hollandës për mënyrën se si kriza e refugjatëve është menaxhuar deri tani nga vendet anëtare, veçanërisht nga Gjermania, por dhe vendet e tjera? Hollanda gjithashtu është prekur për kësaj. Namely Germany, for instance, but other countries, Netherlands as well, has been in a way attached by this. Yes, of course. Yeah, no, we have also received more refugees than we have done in many years in the past. Ne gjithashtu kemi pranuar më shumë refugjatë se që kemi pranuar në të kaluaran, dhe më duhet të them se populli holandez është shumë i përkushtuar dhe ka shumë vullnetarizëm tek populli ynë. Pra, shumë holandez kanë qenë aty në stacionin e Amsterdamit kur refugjatët po vinin, duke i dhënë çaj dhe supë të ngrohtë dhe i drejtonin në qendrat e refugjatëve. Njerëzit kishin përgatitur ushqime në shtëpitë e tyre për refugjatët. Pra mendoj se njerëzit kanë qenë tepër të përkushtuar. Nga ana tjetër, ajo që shikojmë është se tashmë duhet të ndërtohen qendra për refugjatët. Dhe kjo shqetëson në një farë mënyrë komunitetet e vogla për mënyrën se si do të ndikojë tek ata. Megjithatë, mendoj se në tërësi njerëzit kanë qenë shumë të angazhuar. Ka ndonjë vlerësim të kostos që ka patur për refugjatët në Europë? The cost? Jo, me sa di unë. Okay. And çështja e trajtimit të refugjatëve ju thatë se ata janë mirëpritur, por ka patur edhe probleme. Mendoni se zhvillimet e fundit në Köln të Gjermanisë do të ndikojnë në mënyrën se si refugjatët do trajtohen nga vendet e Bashkimit Evropian? These refugees will be treated in the EU countries? Well, I think it is very important in the whole EU that we keep respecting European values. Mendoj se është shumë e rëndësishme që në të gjithë BE-n të vazhdojmë të respektojmë vlerat evropiane. Mendoj se sigurisht njerëzit do ta shohin në mënyrë kritike atë që ka ndodhur në Köln. Dhe mund ta imagjinoj që njerëzit janë edhe të shokuar. Mendoj se ajo që ka ndodhur është serioze dhe shpresoj që mos të ndikojë në pritjen bujare të refugjatëve, sepse njerëzit kanë ikur prej luftës dhe represionit dhe kërkojnë azil, dhe duhet të kenë mundësinë ta marrin dhe të sigurojnë një strehim të përkohshëm në Evropë. Is it the maximum that the EU can do? A është ky maksimumi që mund bëjë Bashkimi Evropian? Pra të ndërtojë disa streza antimirëpresi, më pas të studiojë dosjet e azilkërkuesve për të vendosur se çfarë do të bëjë me ta. A mund të bëhet më shumë? Or it can be done even more? Well, I can assure you that this crisis is really the highest topic on the agenda of the European leaders. Mund t'ju siguroj se kjo çështje është e para në listën e agjendës së liderëve evropian. Është diçka që aktualisht ne po punojmë çdo ditë. Ne gjithashtu na paraqiten situata të reja çdo javë ndonjëherë, ashtu siç ka ndodhur edhe në të shkuarën. Nëse shihni sulmet e tmerrshme që ndodhen në Stamboll, kohët e fundit, ne duhet të shohim se cila është përgjigjja më e mirë për situatën ku ndodhemi. Por jam e bindur se po mundohemi me të vërtetë të punojmë për një pritje të denjtë të refugjatëve, për një kontroll efektiv të kufive dhe gjithashtu për rishpërndarjen e refugjatëve në vendet anëtare. A kanë kuota vendet e Bashkimit Evropian për të pranuar një numër të caktuar refugjatësh, apo kjo do të bëhet në mënyrë të pavarur nga gjithë secili shtet? Nuk do të ketë kuota për numrin e refugjatëve që do të hyjnë në Bashkimin Evropian. Ka një marrëveshje për të zhvendosur 160.000 refugjatët që janë tashmë në Greqi dhe Itali. Në fjalimin e tij, presidenti Juncker theksoi kontrollin e kufive dhe bëri thirrje për lehtësira. A është kjo masë e nevojshme për vendet e Bashkimit Evropian, të forcojë kufit të kontrollojë ato edhe më shumë? Yeah. Like I said just now, the problem is very big at the moment. Ashtu siç e thash, problemi është shumë i madh për momentin. Është shumë e rëndësishme të jemi në gjendje për të bërë dallimin se cilët janë emigrantë ekonomik, të cilët kanë qenë shumë pak edhe nga ky rajon të shkuar në afërt, dhe cilët janë refugjat, me të vërtetë, sepse duhet të fokusohemi tek këta refugjat për t'u dhënë strehen që kanë nevojë. Pra mendoj se kjo është mënyra e duhur. There is some concern as well coming from EU countries regarding the refugee crisis. Ka gjithashtu shqetësime që vijnë nga vendet e Bashkimit Evropian, që kanë të bëjnë me krizën e refugjatëve, të cilët pretendojnë se disa prej refugjatëve kanë hyrë në kufit e Bashkimit Evropian, mund të jenë terroristë potencial apo rrezik për sigurinë e vendeve. Si po trajtohet ky problem? I think this is really an issue where
Kjo është një çështje mbi të cilën vendet duhet të bashkëpunojnë. Të hënën, më 11 janar në Hag, ministri i punëve të jashtme të Hollandës ka organizuar një mbledhje ndërkombëtare shumë të gjerë me koalicion global të luftës kundër terrorizmit. Nga pala shqiptare ishte pranishme zëvendës ministria Barbullushi dhe gjatë këtij takimi ata u fokusuan gjithashtu tek mënyra se si vendet mund të bashkëpunojnë më mirë për të shmangur rreziqet. Për shembull, ata vendosën se do të punonin më shumë mbi shkëmbimin e informacionit dhe të inteligjencës, aty ku ka rreziqe. A ka ndonjë rritje të vëmendjes për ndonjë rrezik potencial në Shqipëri? That you are aware of? Yeah, this you should ask to your own government. Ju duhet të pyesni qeverinë tuaj, por mendoj se është shumë e qartë se në të gjithë rajonin dhe gjithashtu në Evropë ne jemi vigjilent. Edhe ju mund ta kujtoni faktin se gjithë bota u trondit nga sulmet në Paris, që prekën jo vetëm familjet e viktimave, por pretendimi i liderëve europianë ishte se nuk u ndikua mbi shpirtin dhe mbi vlerat e europianëve. A mendoni se këto vlera janë të kërcënuara dhe janë në rrezik? The values of Europeans. Do you think these values have been threatened as well or put under risk? Well, I think it is very clear. Mendoj se është e qartë se bashkëpunimi evropian është gjithashtu një bashkim i vlerave të përbashkëta. Dhe arsyeja pse ne jemi bashkë është sepse me të vërtetë ne ndajmë të njëjtat vlera sa i përket të drejtave të njerëzit, të etikës dhe mendoj se kjo e ka bërë bashkimin shumë të fuqishëm. Pra, sigurisht po përballemi me një krizë dhe ky është një shqetësim që ne po e trajtojmë me seriozitet. Por është ftuar vëmendja dhe është forcuar siguria në Bashkimin Evropian? Yes, but I think if you look at what has happened. Po, por mendoj se nëse shihni atë që ka ndodhur, kjo është një reagim ndaj situatës ku ndodhemi. Është për të ardhur keq që ndodhemi këtu, por kështu është. And there are more challenges. For instance, Greece. Ka ende sfida, për shembull Greqia me problemet e saj ekonomike, referendumi i muajit shkurt në Britaninë e Madhe për të famshmin Brexit, daljen e Britanisë nga BE-ja, si do t'i trajtojë Hollanda këto probleme? Well, I think it is true that, and this is also something that always happens during such an EU presidency. Është e vërtetë që këto gjëra ndodhin në një presidencë të tillë të Bashkimit Evropian. Disa gjëra nuk janë as në agjendë, por përsëri marrin vëmendje të madhe. Mendoj se Mbretëria e Bashkuar është një anëtare me vlera dhe e rëndësishme e Bashkimit Evropian për t'i asistuar ta kalojnë këtë periudhë dhe shpresoj që të qëndrojë brenda në BE. That they will be able to stay within the union. What is the current estimation? Cili është vlerësimi i fundit sipas sondazheve? Do të qëndrojë në BE apo do të largohen? Well, I can only speak for Unë mund të flas vetëm atë që mendoj dhe se çfarë shpresojmë ne. Ne mendojmë se është shumë e rëndësishme për Bashkimin Evropian. Mbretëria e Bashkuar është një anëtare me shumë vlera. Mendoj se nga njëra anë, ata kanë vënë shumë pyetje në tavolinë. Modernizimi i Bashkimit Evropian është një proces për të cilin çdo shtet i BE-s është i angazhuar ta bëjë, por gjithashtu është e rëndësishme që të gjitha shtetet të trajtohen në të njëjtën mënyrë dhe duke respektuar këtë, do të arrijmë një bashkim më të mirë. Jeni optimiste për këtë, për një bashkim më të mirë në të ardhmen, sepse ka spekulime se Bashkimi Evropian një ditë pas disa vitesh ndoshta nuk do të ekzistojë. Yes, well, I'm not sure if you are a pessimistic character. Nuk jam e sigurt nëse je pesimiste. Unë nuk jam. Mendoj se BE ka provuar se ka pasur vlera të padiskutueshme. Nëse shihni rëndësinë që ka pasur për paqen brenda kufive të tij, sikundër edhe për rritjen ekonomike dhe për stabilitetin. Pra, unë gjithsesi prirem të jem optimiste. Mendoj se është tepër e qartë që është një bashkim që kërkon shumë punë për ta vazhduar dhe këtë jemi duke bërë. There is another perception or risk that EU faces. Ka dhe një tjetër perceptim apo rrezik që Bashkimi Evropian përballet, që është dhe shpejtësia me cilën vetë Brukseli merr vendime. Që t'jem e qartë, si mund ta quajnë ndryshe në mënyrë pak më diplomatike, është zakonisht problematik dhe burokratik fakti për të marrë vendime të shpejta, kur problemet janë urgjente dhe duan një përgjigje po urgjente. Si mund të eliminohet kjo ngadalësi në marrjen e vendimeve? Decisions in a very slow way while the problems needs a more immediate, urgent answer. How can this be overcome, considering all the EU member states? Yeah. Well, I think with 28 member states. Mendoj se për 28 vendet anëtare është e rëndësishme që të kenë një reagim të shpejtë kundrejt krizave. Dhe nëse shihni krizën aktuale të emigrantëve,
për të cilën të gjithë po përpiqemi të punojmë shumë dhe po japim prioritetin e nevojshëm, por mendoj se kjo do të mbetet gjithmonë një lloj sfide. And it still is, indeed, especially when it comes to the refugee crisis, which I want to actually... E vërtet, sidomos kur vjen puna te kriza e refugjatëve për cilën do të flasim dhe më vonë, për refugjatët që vijnë jo vetëm nga Siria, por edhe nga vende të tjera, ata përballen me probleme të drejtave të njerëzit, por edhe nga Ballkani, Shqipëria, Kosova, Serbia, veçanërisht Shqipëria që është ndër vendet e para pas sirianëve me 54.000 shqiptarë që kanë kërkuar azil në Gjermani. A keni ndonjë analizë të shkaqeve pse ikin grupe kaq të mëdha të shqiptarëve? Do you have any analysis? Do you know what are the reasons that Albanians are living in such big groups? I think actually we have to really look at this kind of group. What are these people? I think it's quite clear that many of them are... Mendoj se duhet të shikojmë me kujdes se çfarë lloj grupesh janë. Është e qartë se shumë prej tyre po aplikojnë për azil, por në fakt është një emigrim ekonomik dhe mendoj se është shumë e rëndësishme për ta të kuptojnë se Shqipëria nuk është një vend nga i cili pranojnë refugjat. Pra, ata kanë një arsye ekonomike dhe mendoj se është shumë e rëndësishme për qeveritë në këto vende që gjithashtu të kuptojnë që duhet me të vërtetë të punojnë, të rrisin perspektivën për të rinjt, të krijojnë punë. Nga ana tjetër, personalisht mendoj se kur shoh shqiptarët, jam këtu prej një viti dhe kam takuar kaq shumë shqiptarë të rinj premtues dhe do doja të inkurajoja ata të qëndronin në vendin e tyre dhe të vazhdojnë të përpiqen të ndërtojnë vendin e tyre për veten dhe të ardhmen. And find a life here and find their work here, because I think it is possible if you really want it. And how have you seen the way that... Si keni parë mënyrën se si autoritetet shqiptare e kanë trajtuar çështjen e azil kërkuesve? A janë duke bërë një punë të mirë për të kuptuar arsyet se pse po largohen shqiptarët? Well, I think it is quite important also for the Albanian government, to say to... Mendoj se është shumë e rëndësishme për qeverinë shqiptare t'i thotë popullit të vet, se nuk ja vlen të largohen nga vendi dhe të kërkojnë azil diku tjetër, sepse shpesh këta njerëz shpenzojnë shumë para, janë në rrezik. Disa herë ka edhe trafik njerëzish. Pra, mendoj se është tepër e rëndësishme për qeverinë shqiptare të krijojë mjedisin e duhur, që i bën njerëzit të mendojnë se ja vlen të qëndrojnë në vend që të largohen prej tij në atë mënyrë. Sa janë mundësitë për mijëra shqiptar, por edhe të tjerë azil kërkues që e kërkojnë atë që ta përfitojnë? Në Holandë 0% ka përfituar azil. Asnjë mundësi. Për të gjithë 0%. Për të gjithë kanë qenë emigrantë ekonomik. Po. Janë mbajtur në Hollandë? No. We are sending people back because Jo, ne I dërgojmë njerëzit mbrapsht sepse, siç e thash, ata nuk janë njerëz që aplikojnë me të vërtetë për azil. Është një motiv ekonomik dhe mendoj se është e rëndësishme që njerëzit ta kuptojnë se është një shpërdorim I parave dhe energjive dhe me të vërtetë duhet të investojnë të ndërtojnë një jetë këtu, në vendin e tyre. So they have no chances to find a job and start a new life in... Pra ata nuk kanë asnjë mundësi për të filluar një punë, një jetë të re në Hollandë, në Gjermani, në një vend tjetër të Bashkimit Evropian? Been really impressed by the number of Albanians that also are going to study in the Netherlands. Jam impresionuar shumë nga numri I shqiptarëve që kanë shkuar për të studiuar në Holandë. Është një eksperiencë e mirë për të rinj të studiojnë në Holandë dhe nëse kanë aftësitë, mund të aplikojnë për një punë gjithashtu. Por thjesht të ikësh dhe të thuar se do të kërkoj azil dhe të shoh në mos filloj një jetë të re, nuk është kjo mënyra. Say I will ask for asylum and see if I can start a new life in this way. That is not the way. A është e lehtë për të aplikuar dhe të përfitosh një punë si shqiptar? Let's not speculate. I mean, this is of course you cannot give a general... Nuk mund t'i japësh përgjigje përgjithësuese kësaj, varet nga personi. Nga kualifikimi. Sakt. And the job inquiry that they are indeed making. Ju thatë se numri I studentëve po rritet. A keni ndonjë statistikë? Well, there are more than 100 Albanians going to study in the Netherlands every year, and the number is growing. Janë më shumë se 100 shqiptar që studiojnë në Holandë çdo vit dhe ky numër po rritet dhe duhet të them se njoh shumë njerëz këtu në Shqipëri që kanë një fëmijë që studion në Holandë. Mendoj se ka një bashkëpunim të mirë mes dy vendeve, sepse me të vërtetë shoh se njerëzit që kthehen nga Holanda kanë gjithmonë një vend të veçantë në zemrën e tyre për vendin tim dhe mendoj se është një mundësi e shkëlqyer. I think it's a great opportunity. Ambassador, what can be done to solve the problem
Ambasadore, çfarë mund të bëhet për të zgjidhur problemin që në rrënjë këtu në Shqipëri, pra që të mos largohen, mos kenë arsye për të larguar? Është rritja ekonomike, një nga zgjidhjet e mundshme, ligji, rregulli, shteti ligjor, siguria publike. Çfarë mund të bëjë qeveria që t'i mbajë njerëzit e saj në vend? And public safety, security. What are the reasons? What the country can be done in order to keep their people in the country? Mendoj se është shumë e rëndësishme të investohet në arsim. Për shembull, ka një mungesë trajnimesh për profesione në Shqipëri. Kjo është shumë e rëndësishme. Mendoj se ndoshta duhet të bëhet pak më e lehtë për sipërmarrësit e rinj për të filluar një biznes të ri. Mendoj se është shumë e rëndësishme për të krijuar një klim biznesi mikpritëse, si për shembull, nëpërmjet sundimit të ligjit dhe të drejtës, gjithashtu për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Pra, është shumë e rëndësishme për qeverinë të fokusohet në rritjen ekonomike dhe në krijimin e vendeve të punës. There is an argument coming from the government, actually from the Prime Minister, saying Ka një argument që përdoret nga qeveria, nga kryeministri, i cili thotë se Hollanda, Gjermania, Franca, Britania gjithmonë do të jenë më mirë se Shqipëria, ndaj nuk mund t'i ndalojmë njerëzit të synojnë apo të duan të shkojnë të jetojnë në këto vende. A është kjo një qasje e drejtë për krizën? Çdo kush mund të zgjedhë të bëjë ç'të dojë me jetën e vet, por i takon qeverisë të krijojë një mjedis të mirë jetese për qytetarët e saj. Nga ana tjetër, ju takon gjithashtu edhe qytetarëve ta kërkojnë një gjë të tillë. Unë personalisht jam e impresionuar nga Shqipëria. Është një vend shumë i bukur, teksa shoh se sa njerëz të mirë dhe të këndshëm jeni. Mendoj se njerëzit duhet të stimulohen për ta përmirësuar dhe fokusimi tek disa reforma vërtet të nevojshme, si reforma në drejtësi, lufta kundër korrupsionit, krijimi një klime të mirë për të gjetur një punë për njerëzit në bazë të aftësive të tyre, bazuar në merita, to janë gjërat me rëndësi që duhet të shihen. I think those are really crucial things that should be looked at. You did mention some of the 5 key priorities, Exactly. but I'll come into that. Ju përmendët disa nga 5 prioritetet kyçe, por do të flasim pak më vonë për këto edhe më në detaje. Hollanda ka qenë një prej vendeve që ka kërkuar më shumë garanci nga Shqipëria kur ishte momenti për të dhënë statusi i vendit kandidat. A është sërish skeptike Hollanda për sa i takon hapjes negociatave? Skeptical about opening the negotiations? I think we, as are also the other EU member states, we are just of the opinion that it is important. Ne si gjithë vendet e tjera anëtare, jemi të mendimit se është detyra e Shqipërisë për të qenë gati dhe të ketë bërë punë të mjaftueshme për të përmbushur këto 5 prioritetet. Nuk bëhet fjalë për Hollandën, për ato që mendojmë ne, por bëhet fjalë për Shqipërinë, qeverinë e saj dhe njerëzit e saj të punojnë seriozisht për këto reforma që janë të domosdoshme. Është detyra e vetë vendit të përgatisë veten. I'm sure that every government in the country has never claimed that they are not working seriously. Jam e sigurt se asnjë qeveri në këtë vend nuk ka pranuar se nuk po punon seriozisht për këtë çështje, por vonesat, shtyrjet kanë ndodhur dhe shumë sfida duhet përballen ende. Përsa i takon negociatave, përmendet 5 prioritetet: korrupsionin, administratën publike, minoritetet, lufta kundër krimit të organizuar dhe më kryesorja, kryereforma, reforma në drejtësi. Si po i përmbushim këto 5 prioritete? The big one is justice reform. How are we doing overall in these 5 priorities? Yeah, well, I think it is clear that Albania is really setting steps there, and that's in a different, let's say, priorities. Është e qartë se Shqipëria po hedh hapa në këtë drejtim dhe në prioritete të ndryshme, le të themi, janë marrë disa veprime. Mendoj se jeni në rrugën e duhur. Kam ndjesinë se shumë më tepër mund të bëhet për të përmbushur gjithashtu një performancë të mirë. Gjithsesi, mendoj se deri tani një fokus i madh po shkon për krijimin e ligjeve. Dhe mendoj se është e rëndësishme të fokusohemi edhe tek implementimi, për të siguruar se të gjitha ligjet dhe të gjitha idetë që janë në letër të implementohen. Pra vetëm nëse do të shihni një shkallë të zbatueshmërisë, atëherë do të jepni një opinion pozitiv për performancën e Shqipërisë. Ashtu siç e dini, Bashkimi Evropian po e monitoron Shqipërinë nga shumë afër. Dhe raporti i fundit doli në fund të vitit të kaluar, i cili citon se Shqipëria duhet të ndërtojë një stre rekord dhe mendoj se ne po mundohemi me të vërtetë të asistojmë Shqipërinë në mënyra të ndryshme, duke dhënë feedback të vazhdueshëm se si po shkojnë punët. Të nderuar televizionistë, kam një shkuptesë shkurtër publicitare dhe ta vazhdoj bisedën me ambasadoren Dewi Weerd. Menjëherë pasi të rikthehemi në pjesën e dytë, se do të flasim pikërisht për reformën në drejtësi, mënyrën se si po bëhen bisedimet dhe dialogu politik, por edhe shanset që më pas të jepet një rekomandim për hapjen e negociatave nga ana e Bashkimit Evropian gjatë presidencës holandeze. Pas pak.
Po diskutojmë me ambasadoren e Hollandës në Shqipëri, vendi i cili mban dhe presidencën e radhës së Bashkimit Evropian në 6 muajt në vazhdim, për se takon shanseve të Shqipërisë të hapjen e negociatave apo thirrjen, rekomandimin për të hapur këto negociate. Ambasadore, ka vendi ynë ndonjë mundësi që gjatë presidencës së Hollandës të Bashkimit Evropian të marrë rekomandimin për të hapur negociatat? Në fakt, ajo që është rëndësishme për Shqipërinë është të përmbush një performancë të mirë në 5 prioritete bazë. Nëse kjo arrihet, atëherë do të bëhet një vlerësim se ku qëndron Shqipëria. Por gjithsesi kam përshtypjen se shumë punë duhet të bëhet akoma në fushën e luftës kundër korrupsionit, në fushën e reformës në drejtësi, puna në të cilën është shumë e rëndësishme. Aktualisht shumë punë është bërë tashmë. Krimi organizuar, të drejtat e njeriut dhe administrata publike, to janë çështjet kryesore mbi të cilat Shqipëria duhet të punojë akoma. There will be a spring report from the EU regarding the process. Do të ketë një raport në pranverë nga Bashkimi Evropian që ka të bëjë me procesin përsa i takon vendeve që aspirojnë integrimin. A do të jap ndonjë opinion Hollanda në këtë raport pranveror për Shqipërinë? It is not up to the Netherlands. Në fakt, kjo nuk i përket Hollandës. Si presidencë, ne kemi rolin e ndërmjetësit të paanshëm dhe do të ndjekim procedurën normale që është vendosur nga Komisioni Evropian. Progres raporti bëhet një herë në vit. Mendoj se kjo bëhet gjithmonë në tetor. Dhe pas kësaj, Komisioni do të jap një rekomandim dhe Këshilli do të vendosë. Once a year, I think it is always in October, and after that, the Commission will give a recommendation, and then the Council will decide. Will decide on whether opening the negotiations or not, looking at the track record that you mentioned earlier. Yeah, exactly. Talking about the justice reform, Pra do të vendos për hapjen e negociatave duke parë performancën. Për të folur për reformën në drejtësi që është shoqëruar me një debat të konsiderueshëm të nxehtë politik. Edhe opinioni publik, shoqëria civile në Shqipëri janë përfshirë, ndoshta jo aq shumë sa të duhet të ishin të përfshira. Cili është komenti juaj për mënyrën se si ka ardhur deri këtu reforma? The reform is conducted until now. Yeah, well, I think it is quite clear that many people in Albania are really committed to this reform. Është e qartë se shumë njerëz në Shqipëri janë të përkushtuar te kjo reformë. Në parlament është bërë një punë e madhe. Opozita është përfshirë. Ekspertët kanë punuar shumë për të parë se cilat amendamente të ligjeve janë të nevojshme. Pra, përshtypja ime është se kemi të bëjmë me një proces dinamik, me shumë njerëz të përkushtuar. Duket se gjithashtu liderët politik po tregojnë dëshirën dhe përkushtimin e tyre për këtë reformë. Pra, deri tani kam përshtypjen se procesi po shkon mirë, por po merr kohë sigurisht. Nëse e sheh atë që duhet bërë, mendoj se është shumë i qartë. Merr kohë dhe duhet bërë në mënyrë tërësore. Pra kam përshtypjen se është një proces shumë aktiv dhe dinamik, dhe jam me të vërtetë e kënaqur që shikoj se liderët politik janë gjithashtu duke dëgjuar popullin, sepse mendoj se populli shqiptar është shumë i qartë, se reforma në drejtësi është shumë e nevojshme. To see that the political leaders are in this respect also listening to the Albanian people, because I think Albanian people are very clear that the justice reform is very necessary. But all the involved parties lately are claiming Të gjitha partitë e përfshira janë duke kërkuar arritjen e një konsensusi për reformën. Gjë që mund të jetë vështirë duke pasur parasysh të shkuarën, mungesën e dialogut politik që kanë vend. A mendoni se reforma do ta marrë konsensusin e gjitha partive? This reform will get the consensus from all the parties? Shpresoj vërtet ta marr dhe sërish le të jemi optimist. Nëse reforma në drejtësi miratohet dhe konsensusi është i mundur, mbase kjo mund të përkthehet në një hap ekstra në politikën shqiptare, ku është e mundur të arrihet një konsensus. Politikanët duhet të jenë të përgjegjshëm sepse kanë mandatin e votuesve të tyre. Dhe mendoj se nëse e kanë pranuar këtë përgjegjësi, ata do të kërkojnë një konsensus, sepse është shumë e qartë se kjo reformë është shumë e nevojshme. Në fund të gjithë kanë të njëjtin qëllim, që është integrimi evropian. Dhe nëse nuk arrihet gjuha e përbashkët, mund të jetë referendumi një mundësi e mirë për të provuar? Të mos flasim për të ardhmen. Për mua, kjo nuk është e mundur. Kam përshtypjen se një punë e vështirë është bërë, dhe thënë këtë, mendoj se duhet të jemi besimplot se liderët politik këtu të marrin përgjegjësitë e tyre për ta vënë në zbatim këtë reformë. I really think we have to be confident in the political leaders here that they really want to try to make this reform work. I'm sure you know, you have followed as well the final draft that the experts from the Parliamentary Commission
Ju keni ndjekur draftin final që ekspertët pranë Komisionit Parlamentar për Reformën kanë hartuar. Ata janë asistuar nga 2 misione të rëndësishme ndërkombëtare, Euralius dhe nga Bashkimi Evropian, pra dhe Obdati nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çfarë mendoni për këtë asistencë të veçantë që kanë patur gjatë reformës? What do you think of this assistance, the special assistance they have had during this reform? Yeah, well, I think it is exactly what you're saying. It was an assistance. They are being advised. Është saktësisht kështu si e thoni ju. Ka pasur asistencë, ata janë këshilluar. Mendoj se janë njerëz që kanë shumë njohuri se cila reforma apo sistem drejtësie është më i mirë për Shqipërinë dhe BE-n. Dhe BE dhe SBA janë munduar shumë për t'i asistuar ekspertët dhe politikanët shqiptar në këtë proces, i cili është një sipërmarrje e madhe. And let's say the Venetian Committee is Komisioni i Venecias është institucioni që, le ta themi, do të vërë vullën finale, do të jetë një garanci për cilësinë e reformës. A mundet publiku shqiptar të sigurohet që drafti propozuar e ka të gjithë asistencën dhe këshillimin ndërkombëtar për që një reformë e mirë në fund? Has all the international assistance and advice to be a good reform in the end? Well, actually, I think what is very important for the Albanian people to realize. Ajo që është shumë e rëndësishme për të kuptuar për popullin shqiptar, është që në fund kjo është një reformë shqiptare. Duhet të bëhet nga protagonistët kryesor shqiptar dhe mendoj se komuniteti ndërkombëtar po mundohet me të vërtetë të asistojë shumë. Gjithashtu, implementimi për të trajnuar gjykatës, për të punuar me prokuror, dhe mendoj se ne do vazhdojmë ta bëjmë këtë. Por në fund ajo që duhet bërë është se edhe mentaliteti duhet të ndryshojë gjithashtu. Është shumë e qartë se kjo duhet bërë nga vetë drejtësia shqiptare. Edhe në sistemi që është tani, mund të ishte bërë shumë më shumë për të luftuar korrupsionin dhe nuk është bërë. You know, even in the system that there is now, a lot could have been done already in fighting corruption. And it currently hasn't happened. So But why? Do you have an answer or do you Pse a keni një përgjigje, ndonjë ide se çfarë po ndodh, sepse mendoj që legjislacioni ekziston, institucionet ekzistojnë, por diçka nuk funksionon si duhet. Çfarë? Well, I think the word for that is impunity. I think there is a certain form of impunity in this country. Mendoj se fjala për këtë është pandëshkueshmëria. Mendoj se ka një formë të pandëshkueshmërisë në këtë vend dhe ka një mentalitet korrupsioni që ekziston në shumë shtresa të shoqërisë. Mendoj se sistemi ligjor mund të funksiononte më drejt nëse njerëzit nuk do ta kishin këtë mentalitet. Pra mendoj se duhet ndryshuar mentaliteti dhe për këtë asnjë komunitet ndërkombëtar nuk mund t'ju ndihmojë. Duhet ta bëjnë profesionistët shqiptar dhe populli shqiptar. Mendoj se gjithashtu edhe media nuk duhet të pranojë kur shes sjellje të korruptuar të ndodhin dhe të përpiqet ta bëjë të dukshme. Not accept when you see corrupt behavior happening and try to expose it more. Indeed, but when it comes to impunity, Me të vërtet, po kur vjen puna tek pandëshkueshmëria, pse nuk është bërë më shumë në këtë proces? Vetëm sepse është çështje mentaliteti, siç thoni ju, sepse që të ndryshohet mentaliteti do të duhen breza të tërë, ndryshimet kushtetuese, drafte, reforma, duhet ketë disa hapa të vërtet konkrete. Mendoni si qeveria aktuale ka vullnet për të ndërmarrë këto veprime? E vetmja gjë që duhet të bëjmë është të besojmë qeverinë tek fjala që thot. Nëse ata po thonë që pra ju duhet të besoni tek veprimet e tyre. Kjo është e vërtet, por për tani nëse ata thonë që po e marrin seriozisht, ne nuk mund të themi se s'ju besojmë. Sigurisht që besimi fitohet duke dhënë prova. We are very happy that the government is so active in this field, but I agree with you, the proof of the pudding is in the eating. Ne jemi shumë të lumtur që qeveria është kaq aktive në këtë fushë, por bie dakord me ju që provat janë të nevojshme. Pra implementimi i këtij procesi do jetë gjithashtu shumë i rëndësishëm. Nëse më pyesin se përse nuk ka ndodhur më parë, mendoj se reforma aktuale e drejtësisë gjithashtu do të sjellë një sistem ku ka shumë kontrolle dhe balancime. Pra, do të jetë vështirë për një rreth të ngushtë njerëzish për të bërë marrëveshje, sepse nëse kontrolli dhe balanca janë në rregull, edhe nëse ndarja e pushteteve është reale, ku ka pavarësi reale të pushteteve të ndryshme, mendoj se do të krijoni një situatë ku do të jetë më e vështirë të jesh i korruptuar dhe nëse punon për shembull në media, e cila ka dëshirë të luajë rolin e saj më shumë. Atëherë, kjo do të sjellë forcimin e demokracisë në këtë vend. Willing to play also more their role, then this will all strengthen the democracy and the rule of law in this country.
There is another perception that in the end of this reform, of the justice reform, Ka një tjetër perceptim se në fund të kësaj reforme zyrtarët e korruptuar, politikanët e nivelit të lartë duhet të jenë të frikësuar, sepse do të futen në burg. A është kjo një qasje realiste? A është ky qëllimi? Well, I really hope that people that are currently corrupt will at one time be tried. Shpresoj vërtet që njerëzit që janë aktualisht të korruptuar të mund të gjykohen. Ashtu siç e thash, kultura e pandëshkueshmërisë nuk i përket demokracisë dhe nuk i përket një vendi që drejtohet nga shteti së drejtës. Është shumë e rëndësishme për popullin shqiptar të shohë që njerëzit nuk kanë funksionuar dhe janë të korruptuar apo edhe kriminal të gjykohen. Dhe kjo është edhe performanca që po flisnim. Being, Madam Ambassador, as you said, positive, not pessimistic, and Duke qenë pozitiv, si thënë dhe ju zonja ambasadore, jo pesimist, duke shpresuar që reforma të miratohet, të gjendet konsensusi dhe gjithçka të shkojë në vendin e saj. Do të kërkojë më shumë garanci Bashkimi Evropian apo nisjen e zbatimit të reformës përpara se të japë një opinion për hapjet negociatave? I think it is clear that the reform is key. Është e qartë se reforma është kyçe. Është kyçe për procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, por gjithashtu kyçe për cilësinë e jetës së qytetarëve shqiptar. Pra, është një çështje shumë e rëndësishme, por është e rëndësishme gjithashtu të përmendet se kjo është vetëm një nga prioritetet. Ka një gamë të çështjeve që janë prioritete për Shqipërinë, përpara se negociatat të hapen, dhe për të përmendur disa, të cilat i përmendëm edhe më parë, reforma në administratën publike, lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, respektimi të drejtave të njeriut. Këto janë të gjitha çështjet që duhen trajtuar përpara hapjes së negociatave. if something goes wrong and there is no reform, Dhe nëse diçka shkon keq, nuk ka reformë, a do të nënshkohet Shqipëria? Çfarë do të ndodhë? Cili është skenari i mundshëm? Well, I think actually then your people will suffer very much. Mendoj se populli juaj do të vuajë shumë sepse çdo shqiptar që takoj, mendoj që 97% e shqiptarëve janë të bindur që gjykatësit janë të korruptuar. Mendoj se e para është që njerëzit do të vuajnë shumë. Kjo është e keqja e shumë gjërave edhe për ekonominë, për njerëzit që nuk do e kenë të mundur të gjejnë të drejtën. Nëse e kërkojnë, dhe sigurisht do të jetë shumë keq për procesin e integrimit evropian. meaning that Do të ndodhë që Bashkimi Evropian do të mbyllë derën Shqipërisë? I think it is clear that the justice reform is one of the five. Mendoj se është e qartë se reforma në drejtësi është një nga 5 prioritetet për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Thënë këtë, askush nuk duhet të urojë që reforma në drejtësi do të dështojë. you did mention the level of corruption, and not only perception, but I hope. Ju e përmendet nivelin e korrupsionit dhe përveç perceptimeve shpresoj që të keni të tjera vlerësime, studime apo raporte që tregojnë një nivel të tillë korrupsioni. Çfarë është bërë deri tani? Yeah. Well, I'm just wondering, is it really necessary to look at reports, or is it just clear that at the moment there is a fight of corruption going on? Pyes veten, a është e nevojshme të shohim raportet apo është e qartë që për momentin ka një luftë kundër korrupsionit? Mendoj se shumë veprime po ndodhin, por sërish kjo nuk po çon drejt arrestimit të shumë njerëzve të korruptuar. Unë jam habitur vërtet kur lexova para pak kohësh që prokurori po riorganizon njësinë e tij antikorrupsion, sepse nuk ka shumë çështje. Kjo është e çuditshme. Nëse antikorrupsioni është një nga prioritetet dhe nuk ka shumë çështje të hapura, atëherë është e qartë se diçka nuk po funksionon. Mendoj se është interesante që qeveria ka hapur një website antikorrupsioni dhe portal, dhe ka pasur mira ankesa më duket. Pra, si është e mundur që nuk ka çështje të hapura? Dhe mbase ju mund të më thoni pse nuk ka peshë të mëdhenj të arrestuar. Mendoj se ka akoma shumë për të bërë. Hollanda është duke dhënë ndihmën e saj në drejtim të sundimit të ligjit. Ne kemi punuar vitin e kaluar me ligjin e Bilbil Fryrsave, i cili u kalua nga Këshilli i Ministrave, pak përpara Krishtlindjes, dhe do të vazhdojmë të punojmë në implementimin e tij. Po mbështesim disa organizata të shoqërisë civile, duke punuar për të vënë më shumë të dhëna online dhe këto janë të dhëna nga qeveria, të cilat do e bëjnë më të qartë për qytetarët se ku po shkojnë paratë e tyre, taksat e tyre, dhe po mundohemi të punojmë në nivele të ndryshme, duke i dhënë policisë për shembull trajnime mbi çështjet e integritetit. Pra, mendoj se shumë gjëra janë bërë, por akoma jo mjaftueshëm. I think it is clear that a lot is being done, but not enough yet.
But a lot is being missing as well when it comes to results. Por shumë çka nuk është bërë gjithashtu kur bëhet fjalë për rezultate konkrete. Pyetja juaj është $1 milion, pse nuk ka peshë të mëdhenj në hetim apo të arrestuar? Media i ka bërë këto pyetje gjithashtu. Dhe nuk ka përgjigje sepse në fundit është zyra e prokurorit që duhet fillojë hetimet dhe më pas gjykatësit duhet të gjykojnë. Pra, kur takoheni me autoritetet shqiptare apo dhe me zyrën e prokurorit, si ju përgjigjen për mungesë të provave kur vjen puna për arrestimin e peshëve të mëdhenj? What do they respond to you about the lack of data when it comes to arrest big fish? Yeah, well, I think the response is it is very difficult. Përgjigja është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë të bashkëpunohet me njëri tjetrin. Duhet që të ketë një hetim dhe përgatitje më të mirë të çështjeve. Dhe mendoj se atëherë kjo ka nevojë të përmirësohet. A jeni të kënaqur me këtë përgjigje si vend antar i Bashkimit Evropian? Well, I'm not satisfied because I think Nuk jam e kënaqur sepse mendoj se nëse ju po thoni se lufta ndaj korrupsionit është shumë e rëndësishme, atëherë kjo gjithashtu duhet të bëhet e qartë, duke vendosur një performancë të mirë. Kjo gjë nuk po ndodh akoma. Po përsa i takon luftës kundër krimit të organizuar, a ka ndonjë rezultat, ndonjë zhvillim konkret? This is one of the things that surprised me most when I arrived in Albania. Kjo është një nga gjërat që më bëri më shumë përshtypje kur erdha në Shqipëri. Ju shikoni kaq shumë makina luksoze që qarkullojnë këtu. Dhe mund t'ju them se ka më shumë makina luksoze në rrugë këtu se sa në Hollandë. Gjithmonë kam pyetur veten si është e mundur dhe pse njerëzit nuk duan të dinë për zotruesit e këtyre makinave. Kjo mund të çojë në një drejtim të qartë se ku ndodhet krimi organizuar. Doni të thoni policia dhe autoritetet? The police, investigators and prosecutors, exactly. Policia, hetuesit dhe prokurorët. Është e qartë që lufta kundër krimit organizuar duhet të jetë në fillim të listës së prioriteteve. Dhe mendoj se pothuajse e njëjta histori. Nuk shoh ndonjë të dhënë këtu, nuk shoh peshë të mëdhenj prapa hekurave. Dhe mendoj se për shumë njerëz shqiptar ekziston ndjesia se ka njerëz të paprekshëm në këtë vend, dhe kjo shkakton gjithashtu pandëshkueshmërinë. Është shumë e rëndësishme që populli shqiptar të fitojë besimin dhe lufta ndaj krimit organizuar të mos prek vetëm njerëzit e zakonshëm në rrugë, le të themi. Por me të vërtet kriminal të mëdhenj të merren në konsiderat, dhe kjo nuk po ndodh sa duhet aktualisht. Big criminals will be taken into account, and this is currently not happening enough. Është përmirësuar moda e makinave të mira, të bukura vitin e fundit që keni qenë këtu në Shqipëri, apo pak a shumë është i njëjti nivel me ato që gjetët një vit më parë? Duhet ju them se personalisht jam e interesuar për makinat e vjetra dhe nuk besoj se jam në gjendje të përgjigjem kësaj. You mentioned whistleblowers law that actually Netherlands assisted with specialists. Ju përmendet ligjin e bilbilfryerësve, që Hollanda e asistoi me specialistë e ekspertë. Cila është arsyeja kryesore e sponsorizimit të këtij ligji? Ç'do të ndodh me administratën? Pra dikush që punon aty do t'i thotë prokurorit për çështje korrupsioni, si do të funksionojë? Tell to the prosecutor office about a corruptive issue? How it's going to work? Yeah. So the idea of a whistleblower law is that when Ideja e ligjit për bilbilfryerësat është se nëse jeni një person në një organizat, qoftë kjo një organizat publike apo private, dhe shihni se një praktikë jo e dur po ndodh, atëherë mund t'i fryni bilbilit, mund të thoni diçka për këtë, por gjithashtu do të jeni mbrojtur. Mendoj se është shumë e qartë se këto gjëra, veçanërisht korrupsioni apo edhe krimi organizuar, por edhe të tjera janë çështje shumë të ndjeshme. Pra, ligji i bilbilfryerësve do të ndihmojë gjithashtu për të mbrojtur bilbilfryerësat, dhe objektivi i fundëm është që më shumë njerëz të veprojnë nëse shohin gjëra që nuk janë në rregull. A është implementuar ky ligj në vendin tuaj apo në vende të tjera të BE-s? Yes. Other EU countries? It is. Actually, my country currently they are working on revising it. Në fakt, në vendin tim po punohet për ta rishikuar atë, sepse mendoj se duhen rregulla më të mira për sektorin privat. Private sector as well, in order to be. Sektori privat gjithashtu do të preket nga ky ligj. Këshilli i Ministrave ka miratuar dhe duhet miratohet edhe nga Parlamenti tashmë. Council of Ministers has approved and should be approved by the Parliament as well. Yeah, and it should be approved by Parliament and it should also duhet miratuar nga Parlamenti dhe duhet të implementohet gjithashtu. Kjo do të ndodhë në vitet në vijim dhe ne do të vazhdojmë të punojmë me të dhe të këshillojmë. Po shpresoni për rezultate? Po, sigurisht. Okay. Të shohim implementimin dhe mbasi do të kemi një intervistë tjetër se çfarë ka ndodhur realisht. To see what happens. How do you perceive? Si e perceptoni situatën në rajonet tërësi, jo vetëm Shqipëria, Maqedonia, Kosova, vende të tjera fqinj, Mali i Zi,
A shihet Bashkimi Evropian si një proces për të gjithë rajonin apo se cili ka rrugën e vet, shpejtësinë e vet dhe punon për të realizuar agjendën europiane? Or each country has different speed and they are working on their own to proceed on their EU agenda? Yeah, I think both. I think if you look at the different countries, and if you take Albania there as an example, mendoj se janë të dyja. Nëse vështron vende të ndryshme dhe nëse shesh Shqipërinë si shembull, ka rregulla specifike dhe procedura specifike që i takojnë vetëm një vendi. Por mendoj se është shumë premtuese që vendet e Ballkanit Perëndimor të bashkëpunojnë. Ka më shumë dialog politik tani dhe është shumë e rëndësishme tani për të rritur mirëkuptimin. Por është shumë e rëndësishme që të gjitha vendet të ndajnë të njëjtin qëllim, që është të jenë të fokusuar tek Bashkimi Evropian. Dhe ne si Hollandë kemi marrëdhëniet më të mira me fqinjët tanë. Pra, mendoj se është shumë e rëndësishme gjithashtu të punohet mbi marrëdhëniet me fqinjët dhe për shembull të punohet për një bashkëpunim konkret në fushën e transportit, energjisë. Mendoj se mund të bëhet shumë, pra e shoh shumë premtuese që ky proces ka nisur. Kur bëhet fjalë për arsye të sigurisë në rajona, ka ndonjë shqetësim Bashkimi Evropian? Well, this is, I think, also related, let's say, to the broader situation in the world. Kjo është e lidhur gjithashtu me një situatë më të gjerë në botë. Mendoj se është rëndësishme të kemi një stabilitet në Evropë dhe kjo gjithashtu vlen për Ballkanin. There is another threat that probably because of the local agenda is not being considered in the country. A ka një kërcënim tjetër që mbase nga agenda lokale nuk merret parasysh në vend, kërcënimi nga terrorizmi. Në Shqipëri gjithashtu, veçanërisht pas informacioneve nga shërbimet sekrete apo partnerët e tjerë të inteligjencës. A ka një rrezik për pasjen e një rënje potenciale apo të zonave nga ku terrorizmi mund të rritet? Çfarë mendoni për këtë? Apo e lufton Shqipëria këtë rrezik të mundshëm? What do you think about that? Is Albania fighting or has a potential to challenge such risk, such danger? Well, I think actually at the moment this is an issue that we all really need to deal with. Mendoj se në këtë moment, kjo është një çështje me të cilën të gjithë duhet të përballemi. Vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe vendet kandidate. Kjo është diçka me të cilën po punojmë. Një konferencë ndërkombëtare për luftën ndaj terrorizmit u zhvillua në Hag. Shqipëria ishte prezente. Besoj se të gjitha vendet e rajonit morën pjesë dhe secili po bën ç'është e mundur për të mbajtur njëri tjetrin të informuar dhe për të qenë të gatshëm për të marrë masat e nevojshme për ta parandaluar. To also take the necessary prevention measures. Si do të pozicionohet Hollanda në raport me Ballkanin? Well, actually what we have been trying to do is we have also tried to look at Ajo që jemi munduar të bëjmë është që gjithashtu jemi munduar të shohim ballkanasit edhe nga perspektiva e tyre për vendin, ashtu edhe nga perspektiva rajonale. Pra, kemi filluar një projekt të shtetit të së drejtës në gjithë rajonin, që ka të bëjë, për shembull, me trajnimin e personelit gjyqësor, për të drejta të barabarta për komunitetin LGBT, apo për iniciativa të tjera rajonale që mund të ndërmarrim. Gjithashtu ambasadat e Maqedonisë, Kosovës dhe Shqipërisë po punojnë shumë afër dhe po ndihmojnë njëra tjetrën duke rritur qasjen rajonale. I have another commercial break and I will come back again. Do të shkojmë në një shkëputje të tjetër publicitare, rikthehemi një herë për të folur për rolin e Hollandës, ambasadës holandeze në Tiranë përsa i takon medias, por edhe çështje të tjera si klima e biznesit për shembull. Ka shumë investitorë nga Hollanda që duan të vinë dhe të investojnë në Shqipëri pas pak. So, how much is the Sa do t'i kushtoj presidenca e Bashkimit Evropian Hollandës? Ka ndonjë vlerësim? Well, it's actually lower than 10 years ago when we also had the presidency. It's 62.8 million euro. Është një shumë e vogël se presidenca e mëparshme para 10 vitesh, është 62.8 milion euro. Jemi përpjekur të kursejmë. Dhe ajo që bëmë është se përqendruam të gjitha takimet në një vend në Amsterdam. Delegacionet janë transportuar atje me varg dhe gjithashtu kemi mbajtur të njëjtin logo. Interesant, më janë ankuar se transportin mund ta bëni me varg. Mendoj se e kam pëlqyer sepse Amsterdami është një qytet i bukur. Është bukur të kalosh mes kanaleve. Dhe është më ekologjike se sa të ngasësh makinën. Po, herën e fundit jemi përpjekur t'i bëjmë të gjithë të shkojnë me biçikletë, por klima holandeze nuk është shumë e parashikueshme. Dhe këtë herë zgjodhëm varkën. Madje ricikluat edhe logon, pash ankesa edhe për këtë.
Po, e ricikluam logon sepse me të vërtetë e pëlqejmë logon. Ishte një logo i bukur dhe i qartë. Dhe menduam se mund të duket akoma shumë mirë, dhe kjo është gjithashtu shumë mirë për të kursyer ca para, sepse kemi kaluar në përshkurtime të mëdha buxheti dhe mendoj se nëse diçka është e mirë, pse ta ndryshojmë? Pra, taksapaguesit në Hollandë janë të ndërgjegjshëm se duhet shkurtojnë shpenzimet aty ku është e mundur. Po. Interesante. Por le të themi tek çështjet tona. Ambasadore, a keni ndonjë shqetësim kur vjen puna tek liria e medias, tek vetë media si pushtet në Shqipëri? If I can just start with the last thing. Mendoj se media e pavarur luan një rol në kontrollimin e demokracisë dhe duhet ta luajë këtë rol. Është e rëndësishme që ta luajë këtë rol. Në teori në Shqipëri ka shumë liri për median, por në praktik sheh se mediat kryesore janë në duart e disa pak pronarëve dhe ka shumë vetë censur nga gazetarët. Dhe prandaj mendoj se nuk ka mjaftueshëm liri të shtypit dhe vërtet shpresoj se është diçka që do të ndryshojë. And there is a lot of self-censure by journalists. And so I think there is not enough freedom of the press, and I really hope that this is something that will change. Kush duhet fajsohet për këtë mungesë pavarësie në media? I think all actors should be blamed. I think maybe for politicians Mendoj që të gjithë aktorët duhet të fajsohen, mbase për politikanët nuk është mirë të shohin veten të kritikuar në media. Por mendoj se çdo kush duhet të luajë rolin e tij dhe mendoj se është e rëndësishme se lidhjet midis medias dhe pushtetit politik të ndërpriten dhe të ketë me të vërtetë një pavarësi të qartë. Dhe kjo është një përgjegjësi që përfshin të gjithë aktorët. And that there is really a clear independence. And this is a responsibility of all the actors involved. And how is this Dhe si bëhet kjo, si arrihet kesh këtë lloj media të përgjegjshme, transparente, profesionale, të ndarë nga pushteti politik? Separated from the political power. Yeah, I think it is not an easy thing. I think it would already help a lot. Mendoj se nuk është një gjë e lehtë. Mendoj se do të ishte udhës nëse do të kishte më shumë transparencë ndaj financimeve të medias, ndaj financimeve të partive politike. Pra, në përgjithësi mendoj se një transparencë më e madhe do të ndihmonte, dhe për këtë mbase do më duhet ju pyes juve. Është gjithashtu e rëndësishme për gazetarët të kenë kontrata të qarta, që të kenë me të vërtetë mundësinë të funksionojnë në mënyrë të pavarur. Duhet të kenë gjithashtu mundësinë të ngrenë zërin nëse ndihen nën presion, dhe për këtë mendoj se duhet bërë shumë në këtë fushë. But there is a certain perception. Ka një perceptim kohët e fundit pas deklaratës së kryeministrit se disa media janë, siç e ka quajtur ai, këneta. Mendoni se kjo ndihmon në krijimin e një klime të mirë që duhet ketë mes këtyre pushteteve, media, qeveri, politik? Good climate that these powers should have, media and politics and government? Well, like I said, I mean, it is really important for all parties. Ashtu siç e thash, është shumë e rëndësishme për të gjitha partitë të kuptojnë rolin që mund të luajë media në një shoqëri demokratike. Mund ta imagjinoj që nuk është e lehtë që ndodhesh gjithkohës në televizion dhe të dëgjosh ndonjëherë lajme kritike për politikat, por shpresoj vërtet që media shqiptare duhet të përpiqet të zgjidhë veten e vet nga të gjitha zinxhirët e interesave. Will be able to untie itself, let's say, of all the different interests involved. Is the embassy in Albania? Apo e mbështet ambasada holandeze në Shqipëri projekte të medias? We are currently Po shohim disa propozime të ndryshme që kemi marrë. Kemi organizuar debate të ndryshme mbi këtë temë dhe kemi kontakte të rregullta me gazetarët. Ju keni ndjekur besoj me vëmendje draft ligjin që propozoi qeveria për kriminalizimin e shpifjes. Cili është komenti për këtë përpjekje? The draft law that the government drafted on the decriminalization of defamation. What is your comment on that attempt? Well, actually, I'm very glad that it was withdrawn. Në fakt, jam shumë e lumtur që u tërhoq. Mendoj se kishte shumë kritika dhe gazetarët shqiptarë ngritën zërin për këtë. Dhe sërish, mendoj se shtypi ka një rol të rëndësishëm për të luajtur dhe nuk është ide e mirë të kufizosh lirinë e shtypit. To maybe sometimes also nuzzle the press, but I think the press has an important role to play, and it is not a good idea to curb press freedom.
Well, the idea was that the draft law was misinterpreted. Ideja është se draft ligji u keq interpretua, nuk u bë kundër medias, por vetëm për disa politikanë dhe tashmë është tërhequr nga qeveria për tu rishikuar. Mendoni se është një ide e mirë të kriminalizohet shpifja? Good idea to decriminalize the defamation? I think actually it was only recent that this was abolished. Nuk ka shumë kohë që kjo është tërhequr. Nuk shoh asnjë nevojë për të ndryshuar asgjë tek ligji që ekziston, sepse mendoj se ligjërisht sistemi në Shqipëri është i mirë. Legally speaking, the system in Albania is good. And talking about system in Albania, how about the climate when it comes to businesses, to interested Për të folur për sistemin në Shqipëri, përse takon klimës së biznesit, investitorët holandezë janë të interesuar të vinë në vendin tonë? Mendoj se informacioni i parë për ta është ambasada, për ditur si është klima, tregu, rregulla, legislacioni. Si këshilloni kur ju konsultojnë? Yeah, actually, I have the impression that the interest from Dutch companies coming to Albania is growing a little bit. Në fakt, kam përshtypjen se interesi i investitorëve holandezë që duan të vinë në Shqipëri është rritur. Pothuajse çdo javë kam investitorë që vinë në ambasadë për të kërkuar informacion. Ka shumë bashkëpunëtorë shqiptar, tek të cilët mund t'i drejtojmë, por nëse sheh në përgjithësi për klimën e biznesit, mendoj se po përmirësohet paksa. Por po ndodh shumë ngadalë dhe duhet shumë punë akoma. And in this respect, a lot more has to be done. Cilat biznese janë të interesuar për vendin tonë? Cilat sektor? Yeah, it's actually agriculture. Bujqësia. Ka për shembull tek frutat e pyllit. Ajo që është interesante është se në Shqipëri mund të korrësh gjithë kohën. Pra, mund të korrësh në muaj që është ftohtë dhe kjo e bën Shqipërinë një vend të mirë për frutat e pyllit. Gjithashtu, është industria e tekstileve që është interesuar. Ka kompani që punojnë me minerale. Pra, ka kompani të ndryshme të interesuara. There are some companies who are dealing in minerals. So there are different kinds of companies interested. Well, apart from having a decline of 35 ranks in doing business in the World Bank classification. Përveç rënies me 35 vende në renditjen e Bankës Botërore të Doing Business, çfarë mendoni se ka interesante Shqipëria për bizneset e huaja? Yeah, I think the potential of Albania is big, but it could be even bigger if the climate was easier for companies to start. I think now Mendoj se potenciali i Shqipërisë është i madh, por mund të ishte edhe më i madh nëse klima do të ishte më e thjeshtë për kompanitë t'ia fillonin. Ndonjëherë është e vështirë të gjesh transparencë se si funksionojnë gjërat këtu. Drejtësia është e rëndësishme. Nëse një kompani ka një problem, duhet të jetë i sigurt të gjejë zgjidhje dhe të marrë drejtësi në gjykatë. Por përveç këtyre çështjeve, mendoj se për shembull në fushën e turizmit Shqipëria është shumë tërheqëse. Ka male të larta, ka plazhe të bukura. Pra, mendoj se turizmi është një sektor që mund të rritet. Ka gjithashtu interese edhe në sektorin e planifikimit urban. Gjithashtu, Shqipëria është një vend me një potencial të madh për energji të qëndrueshme. Pra ka shumë gjëra që mund të mundsohen. Ka gjithashtu disa kompani holandeze që punojnë në ciklizëm, që do të fillojnë të punojnë këtu në Tiranë. That there is also some Dutch companies who are working on cycling that are going to start working here in Tirana. Okay, interesting. And do you have a Keni ndonjë statistikë të volumit të biznesit holandez në Shqipëri? Po, mendoj se janë rreth 80 milionë euro në vit. 80 million per year. Dhe ku janë të investuar kryesisht? Ata investojnë në minerale, bujqësi, tekstile, turizëm. Këto janë sektorët kryesorë. Some tourism. These are the main sectors. Krahasuar me rajonin, kjo është një prezencë e mirë apo minimaliste? No, I think compared with the other Balkan countries, it is similar. Mendoj se krahasuar me vende të tjera ballkanike është e njëjtë, por sigurisht që edhe tregjet janë të vogla. Pra, për të nisur një biznes këtu duhet pak investim dhe për këtë po kërkojmë për një bashkëpunim rajonal me ambasadat në rajon, për ta bërë më të lehtë për kompanitë, të cilat janë për shembull në Maqedoni, të vinë në Shqipëri dhe në sjelltas, dhe në fakt ka interes. Maybe for example already in Macedonia to come to Albania and the other way around, and there is actually some interest there. Madam Ambassador, what is the perception of that? Cili është perceptimi për një holandez për Shqipërinë dhe për shqiptarët në përgjithësi? Yeah, I think if you would ask Dutch people, Nëse do të pyesni holandezët, shumë prej tyre nuk dinë shumë për Shqipërinë.
Që në disa aspekte është gjë e mirë. I don't know, because actually all the people that I see here. Nuk e di, sepse në fakt të gjithë njerëzit që takoj këtu, që vinë nga Hollanda, janë gjithmonë me përshtypje të mira. Kur janë këtu, janë vërtet të goditur nga bukuria e vendit, e dashurojnë ushqimin. Edhe për mua, kjo është shumë e rëndësishme dhe duhet ta them, kultura juaj e ushqimit është shumë e mirë se ajo holandeze. Ka shumë gjëra pozitive dhe mendoj se Shqipëria mund të punojë akoma për imazhin e saj dhe të informojë njerëzit më shumë për vendin. Kjo do të ishte gjë e mirë. So there is not much talk in your country about potential Pra nuk flitet shumë në vendin tuaj për grupe potenciale që merren me drogë nga Shqipëria. There is, of course, a large amount of organized crime. Ka krim të organizuar në rajon dhe Shqipëria është gjithashtu një nga vendet dhe për këtë mendoj se lufta kundër krimit të organizuar është një nga prioritetet. Ne shohim që bashkëpunimi institucional midis Hollandës dhe Shqipërisë është përmirësuar në këtë drejtim. It is something that we also try to work on, but to say that this is really the talk of the town, no. What will take for a Dutch person to come and have... Çfarë do t'i duhet një holandezi që të vijë të kalojë pushimet e dimrit apo të verës në Shqipëri? Çfarë do t'i tërheq? Sipas jush natyra apo duan kushte të mira? Conditions. Yeah. Well, I think it is several things. Dutch people, they like a little bit off the beaten track. Holandezët janë paksa jashtë të zakonshmes, pra e pëlqejnë faktin se Shqipëria është relativisht një vend i ri. Ne jemi një vend i shesht, kështu që fakti që Shqipëria ka edhe male, edhe plazhe të bukura është tërheqëse. Por gjithashtu holandezët duan të dalin dhe Tirana është një qytet mikpritës dhe i gjallë, është shumë tërheqëse. Vitin e shkuar, edhe një nga ministrat tanë erdhi me pushime në Shqipëri. Even one of our ministers came to Albania on a holiday already, so I think really you see that more and more Dutch people... A nuk ishte për shkak detyresh, por ishte zgjedhja e tij për të qenë në pushime. Po, ishte një vendim personal për të kaluar pushimet këtu. Shumë njerëz po e zbulojnë Shqipërinë. Do të ketë një vizitë zyrtare nga vendi juaj në Shqipëri në muajt e ardhshëm? Actually, there are a few that we are currently working on. They are not confirmed yet, but në fakt, ka disa që po punojnë, por nuk janë të konfirmuara akoma, por pres që të ketë disa udhime. Gjithashtu disa ministra shqiptar po planifikojnë të shkojnë në Hollandë. Për shkak të presidencës, ne ftojmë vendet kandidate në takime të ndryshme. Pra, edhe ministrat nga Shqipëria do të jenë të ftuar në takime të ndryshme. And almost the last question, Ambassador. How many years do you think Albania will take to... Për sa vite mendoni se Shqipëria do të jetë gati që t'i bashkohet Bashkimit Evropian? You know, there is so much focus on the moment when it will happen. Ka shumë fokusim në momentin se kur do të ndodhë. Mendoj se është shumë më e rëndësishme gjithashtu të punohet shumë se si të ndodhë kjo, dhe të bëhet në mënyrë tërësore dhe mendoj se nëse gjithë fokusin e vendosim se si ta bëjmë këtë vend të jetojmë me standarde më të larta, atëherë kjo do të ndodhë shpejt. And how can you explain... Si mund ta shpjegoni me fjalë të thjeshta qytetarëve shqiptar që po na ndjekin dhe në këtë intervistë sonte se çfarë domethënie ka Bashkimi Evropian për ta, për jetën e tyre të përditshme, për familjet e tyre? Yeah, I think what the EU mean is that they will be part. Mendoj se ajo që Bashkimi Evropian përfaqëson është një bashkim i gjerë vendesh, që së bashku përpiqen për të bërë jetën e qytetarëve më të mirë. Është i fokusuar në rritjen ekonomike dhe të sigurohet që sa më shumë njerëz që është e mundur të mund të gjejnë një punë, por gjithashtu që të drejtat e njeriut të respektohen me të vërtetë. Are able to get a job, but also that their human rights are really respected. And really last question, will Dutch... Dhe pyetja e fundit, a do të vazhdojë presidenca holandeze të jetë rrep me Shqipërinë apo do ta ketë me zemër më të butë kur të vijë momenti i rekomandimit për hapjen e negociatave? Like I said, as the chair of the EU presidency, we will play the role of honest broker. Si drejtues të presidencës së Bashkimit Evropian, ne do të luajmë rolin e ndërmjetësit të paanshëm. Do të jetë vendimi 28 vendeve anëtare pas rekomandimit të Komisionit për të parë nëse Shqipëria është gati. Dhe mendoj se në fund është rada e qeverisë shqiptare dhe shqiptarëve të sigurohen se një punë e mjaftueshme do të bëhet për të vendosur një performancë të mirë të implementimit të vërtetë të reformave që janë të nevojshme. Pra të ecim me vepra në vend të fjalëve. Walk to walk instead of talk to talk.
Vepra në vend të fjalëve. Interesante, më pëlqeu thënia e fundit për ta mbyllur këtë intervistë.